Sesioni i ri parlamentar në Kosovë nisi punën me debate. Në seancën e parë, ku pritej të kishte debate konstruktive për mungesën e librave për nxënësit e shkollës fillore, mungesa e deputetëve të majorancës bëri që qëllimi i seancës të dështoi. Megjithatë, kryetari i kuvendit Glauko Njufca bëri përjashtim duke ia dhënë fjalën opozitës. Kjo e fundit akuzoi partinë në pushtet, duke i drejtuar edhe pyetjen se kujt i trembet që nuk përballet. Që për herë të parë, pas shpalljes të pavarësisë Republikës Kosovës, kjo qeveri i kalon nxënësat fëmijët e Kosovës pa libra shkollor. Kjo është e turpshme, por më shumë është edhe shkelje ligjit. Në qoftë se mënyra e kompenzimit edhe pse antiligjore, sepse ligji e thotë që sigurohen librat dhe jo kompenzohen ato, atër pse sot nuk i kemi deputetet e majorancës që të vinë këtu dhe të përballen sot me kritika tona. Kuvendin e Kosovës, ku jemi zgjedhur nga populli, nuk mujmë me debatu për një problem shumë serios. Mi po që argumentet në nënën e juve, mirë, ja u pranoj. Po argumentet i madh edhe i vogël në këtë shoqëni të Kosovës, e din se janë nënën tun, për shkak se sot i keni lënë fëmijët, prindrit, mësimdhënësit, gjithë në një humner dhe në liçor sokak. Ndërkohë, grupi parlamentar i Vetëvendosjes përmes një konference për media bëri të ditur arsyet e bojkotimit të kësaj seance. Ky vendim unë ju premtoj edhe si kryetari i komisionit, në emër të kolegëve të mi të komisionit, do të diskutohet edhe në komision, pse jo edhe në seancë, mirë po vetëm pasi të kemi epilogun e qartë të këti procesi, por jo seansa të cila zhvillohen përmes cilësimeve arbitrare dhe me pasoj prishjen e disponimit të fëmijëve me një fillim vit shkollor shumë të mbarë. Kështu që kjo është arsyeja pse ne si grup parlamentar kemi vendosur që të mos marrim pjesë në këtë seancë. Mungesa e kuorumit, bojkotimi herë nga pushteti e herë nga opozita, ka bërë që seancat plenare të dështojnë edhe gjatë sesionit pranveror. Mbetet të shihet nëse fillimi jo i miri punës nga kuvendi duke dështuar që në seancën e parë do të vijojë edhe gjatë vjeshtës.